studio dhe unë do të prezentoj me njerë të ftuarit e panelit që sapo kanë mbritur. Do ta filloj me zotin Armand Xhuli, gazetar radiofonik. Mirë se erdhe Armand, është kënaqësi që të kam këtu. Aq më tepër për kur flitet për Italinë dhe kujtohet Italia, gjithmonë më vjen ti i pari parasysh, i ftuar i parë që për këtë temë, gjithmonë Armand Xhuli. Je shumë i lidhur, e ke shprehur gjithmonë këtë lidhje me këtë vend. Është lidhje, nuk është lidhje, është më tepër të duket sikur ke lindur i tillë se që fëmijë dhe deri tashmë që flasim. Janë gjëra që i kam marrë prandej, ka qenë ajo dritarja, ka qenë ajo që e vetëmi burim informacionin atë periudhë ku informacionet ishin tepër të kufizuara, ishte ajo që na njifte me të rejat e muzikës, të artit, të kinemas, të futbollit, të sportit. Çdo gjë ishte prandej informacioni. E vetmja dritare që kishim me botën, ë? E vetmja dritare. Në përmjet asaj kanoçës së vogël që krijonim për të hapur deri në një farë periudhe, antenës me shumë element. 73 ose 73 ndoshta, të paktën në Tiranë, shifej 24 orë, 24 raj që transmetohen nga dajti direkt, ishte gjithkohës i lidhur, të paktën për periudhën që flasur. Sinjali hapur. Sinjali hapur. Më pas u blokua, pastaj ndodhen ato që ndodhen festivali 11. U komplikuan pak sa gjërat. Mirë, do të vazhdoj prezantimin e panelit. Kam kënaqësinë të kemi në studio Laura Xhaxhiu, menaxhere projektesh pranë organizatës Open Doors. Mirë se erdhe Laura. Mirë se u gjeta. Besoj të ka ndikuar shumë televizion italian, i mban mend ato momente, ke nostalgji për ato kohë, teksa përpiqeshim gjithmonë të shikonim kanalet italiane televizive? Televizioni italian, edhe brezin tim, siç edhe brezin e prindërve të mia, po brezin e vajzës time i ka rritur. Në memorien time si fëmijë, do me thënë nis me ato kanconisimet e njëre një kohë dhe mbaj mend vagullt që mblidheshim diku në një dhomë ku prindrit na merrnin me vete, kishte shumë njerëz dhe gjithë ishim të përqendruar te televizioni. Me një fjalë mund të them, televizioni italian për ne na bëri që të dinim të ëndëronim dhe të kishim që të ëndëronim. Do të vazhdoj me prezantimin e të ftuarit tjetër, është Armand Sallabanda, fotograf. Mirë se erdhe, Armand, është kënaqësi që të kam këtu. Ajo shamia e kuqe të shkon shumë, je bërë shumë elegant sot, dhe ndërkohë për ty ka një fakt më shumë për të thënë sot, me thënë të drejtën, sepse jo vetëm i lidhur shpirtërisht si çdo shqiptar me Italinë. Unë bëra xheloz për Manxulin që e nise, jo, që the, nuk e di, kur të vjen ndërmend një njeri që ka lidhje me po sepse ku bëhet fjala për lidhje shpirtërore, kurse ti e te i kalon këtë, le të themi që lidhja jote është një lidhje të cilës ti nuk i ke shpëtuar dot, po një lidhje gjaku, le të themi, me Italinë, sepse gjyshja jote është italiane apo jo? Edhe ti je ndjer pak se italian gjithë jetën tënde këtu në Shqipëri? Je konsideruar pak si i jashtëm? Jo. Absolutisht jam ndjer dhe ndjem gjithmonë shqiptar. Më ka natyrisht ka ndërhyrë ke unë dhe nuk e mohoj që ka përmirësuar ke unë, ke karakteri, ke njohja, ke kultura, ke shumë gjëra, ka qenë një influencë e zakonshme e gjyshes time, që është një gjë pozitive. Dhe do të vazhdoj me prezantimin e të ftuaras të katërt, ajo është Juela Meçani, gazetare. Mirë se erdhe Juel, me flokët e shkurtra sot. Juela ndërkohë ka jetuar në Itali për shumë vite, apo jo? Sa vite ke jetuar Juela atje? Unë kam jetuar mbi 7 vite në Itali, por nuk është, lidhja është në fakt shumë më e hershme se kaq. Po të kujtohem tani, ka nisur që me gjuhën italiane që ka filluar të më mësoj gjyshim, ka qenë oficer, babai i nënës time, i cili dikur gjatë luftës kishte punuar për firma italiane, si teknik ndërtimi me ta dhe e dinte mirë gjuhën e tyre dhe ashtu fshehurazi filloi të më mësonte pavarësisht se nuk lejoj shumë edhe normat e tij nuk ja lejojnë, por ai filloi të më mësonte italishten shumë e vogël, shumë e vogël. Kështu që plus që më kujtove me ato kanoçet ti. Babai im, duke qenë përgjegjës teknik në televizionin shqiptar, ishte nga ata që fshehurazi i prodhonte ato kanoçet. Kështu që ne kisha atë fatin që ta kisha dhe sinjalin dhe me cilësi të mirë madje. Edhe asnjëherë nuk më ka munguar stacionet italiane deri dhe ke Norba, përveç Rajt, të gjithë telefilmat e atyre kohëve dhe të gjithë transmetimet dhe të programeve të vjetra italiane. Unë kam qenë italo-holik, do të thënë e varur nga televizioni italian. Kam idenë që thellë jam gazetare, vazhdova gazetarin televizive më pas, pikërisht e inspiruar nga programet
skenarët, skenografit dhe prezentuesët televizive italiane. Edhe unë mund të them të njëjtën gjë për veten, sepse mbaj mend që shikoja shumë atë moshë dhe mbaj mend që edhe kur ma kujtoi edhe prindrit që një nga lërat që bëja në shtëpi ishte të imitoja një prezantuese italiane, ku prindrit e mi bëheshin spektatorët dhe unë që komunikoja gjasme në telefon me ta, sepse ishin një pjesë e mirë e programeve televizive në atë kohë ishin komunikimet telefonike. Me lojra telefonike, telefonate. Kurse për sa i përket gjuhës është e vërtet kjo, sepse pjesa më e madhe në fakt e kanë mësuar nëpërmjet televizionit, edhe ky është një element tjetër i fortë i kësaj lidhje që kemi ne me Italinë, por edhe unë e kam bërë me kurs më herët kam filluar kursin në kohën kur italishtja ende konsiderohej si gjuhë shumë e rrallë. Shumë e rrallë. Edhe ishte çudi e madhe të dije italishte, më pas pastaj televizioni na ndihmoi dhe mund ta fikim këtë telefon, ju lutem. Sepse ne jemi në transmetim direkt edhe s'duam të aprishet për asnjë sekond që cia jon, duam ta shijojmë këtë bisedë. Mbani mund besoj kanale televizive, këto programe televizive në ato kohë kanë qenë ndryshme nga mëngjesi deri në darkë që transmetonin dhe që i ndiqnin. Cili ka qenë ai për shembull mand që të ka influencuar ty më tepër personalisht? I vogël kanë qenë filmat vizatimor, që pastaj në periudha ndryshme, breza ndryshme kanë nguleshim për filmat vizatimor, nguleshim çdo të diel në përgjithësi se gjatë javës shkojmë në shkollë. Edhe pastaj ka qenë një telenovel, mbaj mend kur kam qenë i vogël, që e shihnin gjithmonë ata të mit, edhe që mund të ishin në orën e drekës kur hanim gjithë drek, edhe ishte Quando si ama, nuk e di nëse e mbajnë mend Quando si ama. E kisha harruar, po, mbaj mend në fillim, po fakt Quando si ama. Në Rai edhe ka qenë në atë periudhë në orën e drekës. Pastaj ka pasur natyrisht ndeshjet kur isha i vogël vinin gjithë komshinët, që neve shihnin ndeshjet e futbollit, domethënë ka qenë nuk besoj se kishte argëtim tjetër përveç televizorit, edhe ishte pikërisht ato transmetim. Unë në fakt do doja thjesht t'ju pyesja direkt ndoshta një emër programi televiziv që mbanin atë kohë, mbënd prej asaj kohe, sepse ne do t'jellim një kolazh me disa programe të atyre viteve italiane, vetëm disa prej tyre sepse kanë qenë të shumta. Kush ka qenë yti? Sepse familja Mandit hyke ato italianët që ne i kishim inat në thojza, se ishin ca Salabanca, Nalbanca, Kondakshi që ishin të gjitha, po Sonja e Montbudinës ishin familje që kishin një lidhje me Italinë dhe të paktën në Tiranë njiheshin italian. Do më thënë nuk ishte rëndësi, do më thënë thuashte emri edhe dieshte kjo lidhje. Po të kthehemi ke kjo unë me televizionin italian dhe me radion, se shikosh, edhe radio që ka bërë shumë punë përveç televizionit. Unë lidhjet i kam shumë të lashta, do më thënë unë sot vazhdoj të jem tifoz i ekipit italiane, ku di unë, sepse mua më ka qelluar që në 68-ën, pash direkt për herë të parë, është gjë e parë që kam parë në televizion, ndeshjen finale Itali-Jugoslavi, ku italian dolën kampion e Europe. Dhe pastaj erdhen me radhë 69-a, 70-a, kampionati botror, festivalet e Sanremos, un disco per l'estate, kanë qenë filma, sot që filmat këto serial, kanë qenë të zakonshëm në atë kohë, kanë qenë një sër filma, La Signora in Giallo, La Pietra della Luna, Sotto il fiume sull'acqua, kanë qenë David Copperfield, ku unë jam njohur, për shembull Gianninin unë e njoh mund të ketë qenë 18 vjeç, ndoshta, Giancarlo Giannini, që është ai që është shqiptar. Ke David Copperfield. Ne kemi parë teatrale. Unë kam parë tek TVSH-ja, kam përshtypjen, kur është transmetuar tek ne. Po, është David Copperfield që gjeta e zezë e tjerë. Po, 69-70-ën apo La Freccia Nera me Shigjeta e zezë, me Loreta Goxhin. Loreta Goxhin ndërkohë ka qenë dhe prezantuese një për atyre spektakleve të përjavshme. Mbani mund ato Via Teulada. Se Santa State, lutem shumë. Fantastiko ka qenë Pippo Baudo edhe Rafaela Carrà, duket e ka bërë. Edicionin e parë më duket është 79 se e ka drejtuar ajo? Ndoshta, ne do të cillim me që jemi atër, një kolazh të disa prej programeve të atyre vite, me siguri do ngjallim nostalgjitë shumë prej jush që i kanë ndjekur me shumë kënaqësi edhe kanë shumë kujtime me ato momente. Është pikërisht fantastiko, e mbani mend kur drejtohej nga Pippo Baudo. Kemi marrë nga Pronto Rafaela një fragment, sepse ai ka qenë shumë i suksesshëm në atë kohë dhe shumë i famshëm. Via Teulada se Santa Sei, gjithashtu programi përjavshëm. Kanë qenë programet për fëmijë pastaj. Po Topo Gigio, ne mbani mund? Personazhi famshëm. Ana dai Capelli Rossi. Kalimero ne kisha, po na ka shpëtuar edhe Kalimero do ta kishim sot, po nuk e kemi. Ka qenë Ana dai Capelli Rossi, po pa familje gjithashtu. Pantera Rosa. Nonela Rai. Ajo ka bërë kalt pas. Po ne do t'i sillim këto momente, janë ato që thjesht më janë kujtuar mua, ju po më ndihmoni me të tjera, po mund t'i diskutojmë më pas. Fillimisht sillim kolazhin që kemi përgatitur.
nuova sesta puntata di Fantastico. Incontrarti per via, fatalità, porta fortuna, fatalità, chiaro di luna, fatalità, senza parlare, ti amo, ti amo, ti amo, ti amo. Non preoccupatevi, bambini, non mi hanno messo in prigione. Sono innocente! Questa prigione serve solamente per la fiaba che vi racconterò oggi. C'era una volta un re buono, di nome Riccardo, che dovendo partire per un lungo viaggio in Terra Santa, e cioè per le crociate, lasciò sul trono a sostituirlo suo fratello. Anna dai capelli rossi va, ora è va come una rondine, però un nido non ce l'ha, non ha una mamma né un papà. Anna dai capelli rossi ha, 2 grammi di felicità, chiusi dentro all'anima, e al mondo vuol sorridere. Appartengo io ci tengo, se prometto poi non tengo, ma appartieni se ci tieni, tu prometti poi non tieni, prometto, prometti. Ti giuro amore, un amore eterno, e se non è amore me ne andrò all'inferno, ma quando ci sorprenderà l'inverno, questo amore sarà già un incendio, lo grido 100.000 volte a sera, ma disperata come una preghiera, non voglio più svegliarmi sola sola, se non ci sarà. Par nostalgjie, ju e? Të shikoj të emocionuar pa fund. Unë jam për produkti asaj ambrës aty, që na angoshdonte. Edhe sa herë tani që pash më kapi sinqerisht një nostalgjie pa parë. Dhe shumë nga personazhet që janë aty të vegjël më pas kanë vazhduar karrierën dhe kanë bërë karrierë shumë të rëndësishme, duke nisur nga Ambra që është bërë aktore. Shumë e njohur. Ndërkohë, Laura, ty si të kanë ndikuar, i mban mend ato vite kur i ndiqim këto programe, si shikonim, studionim me vëmendje çfarë vishnin, si visheshin, më pas porositeshin të rroba qepsja veshit, se ne s'kishim të gjenim të tilla në dyqan. Mendoj që mbi të gjitha jemi popull që kemi shumë fat, që kemi pasur Italinë fqi, se imagjinoni, domethënë kishim qenë një vend vendosur diku ndryshe dhe të kishim ca popull tjerë për shumë ta zëm Rumaninë o Bullgarinë, që nuk e përçonin dot këtë lloj buqete të madhe kulturore tek ne. Unë them, televizioni italian na ka formuar, na ka bërë, unë thash që në fillim që na ka bërë të ëndërrojmë, të dim se ç'të ëndërronim. Ishte vetmja zbavitje që ne kishim në atë kohë, qoftë edhe si fëmijë. Nguleshim tek televizori, dinim orën përmendësh kur do fillonin programet ndryshme apo filmat vizatimor, që është njëri më i bukur se tjetri. Tani që po ndiqja siglën e
Ana Flokuqes për shumë pëlqeu ashtu dhe më kujtua vetja kur kam qenë e vogël dhe ria dhe epopia me sy me nga ora 5-6 një gjë diku po dhe që diskutonin çdo puntat. Pastaj mund të them që radio televizioni italian se këtu përmendën shumë spektakle, jo vetëm që kanë ndikuar me spektaklet e tij dhe na rigjallëronte jetën, se çfarë kishim ne në atë kohë, po mund të them qoftë edhe telegjornalja e famshme që kishim fatin që gjithmonë lidhen mbaj mend në ato, sa fillonte sigla e lidhte regjimi sinjalin dhe aty jo vetëm sonim se ç'a bëjmë bot, po unë mbaj mend kam qenë e vogël dhe gjithë mami dhe shoqet e saj që diskutonin. Shiko, e pat gruan e Gorbaçovit ç'a kishte veshur, po Nancy Reagan kur vajti takoi filankën për shembull. Ishte një gjë shumë e bukur dhe ne aty u formuam, ne aty kuptuam çdo me thënë kulturë, ne aty jemi këta që jemi sot. Mësuam të flisnim, mësuam si të visheshim, mësuam ndoshta edhe si të qëndronim, mësuam të lexonim, sepse kishim na e zgjeronte fantazin apo imagjinatën ky lloj televizioni. Janë vite adrenalinën apo jo mand? Shiko, ti po flisje mu kujtuaj një gjë. Është fat, për shembull them unë për veten time, që unë sikundër një pjesë shumë e madhe e botës, falë televizionit italian, kam ndjekur hap mas hapi, fmi, do me thënë i ri, zbritjen e njeriut në hënë për herë të parë. Dhe ishte ky televizion, raj që ne e kemi ndjekur si gjithë bota, në çdo moment, hap mas hapi, si shkuan, si mbritën, si gjithë lidhje, që kishte naturisht edhe dublusin italisht mrapa që ishte gjua. Unë besoj asi nga brezim nuk ka studiuar kur një gërm italisht. Të gjithë flasin, të gjithë shprehen, të gjithë shkruajnë italisht, ndoshta rrallë në një me një gabim të vogël. Pse kjo është thjesht televizioni. Që na bëri me njohuri për botën, për kulturën, për kineman, pastaj mos flasim për kineman që ishte... Nuk hymë asaj deve se nuk do kishte fund programe, nuk do na biste, kështu që menduam të ndaloni vetëm te këto programe televizive. Ka qenë i madh edhe sepse televizioni Rai është nga më të mirët e botës, ndoshta për mua më i mirë dhe për faktin se ka pasur dhe shumë dokumentar, shumë program shkencor, pra për një horizont super quark, pra për një horizont shumë më të gjerë. Ne kemi marrë baza shumë të mira nga të gjitha hapësirat e dijes. Megjithatë, në ato vite, paktën vitet e 10, kanë qenë vitet kur filloi dhe mori vrull shumë edhe Mediaseti, apo jo? Le të themi që hyri pak sa i komercializimi. Ishte si kanal, po filloi fort pastaj, ndoshta edhe paralelisht me programin e Ambrës për shembull, për këtë arsye quhej Nonela Rai, edhe çoi direkt telekomandat tek stacioni i Dur. Më thuaj diçka, ti italishten e ke pas gjuhën tënde të dytë apo jo? Je rritur me të, ke mësuar që i vogël apo jo? Dhe si ishte për ty kur shikoje televizion italian? Duke jetuar në një vend ku sigurisht ishte e ndaluar edhe kufizuar liria, nuk mund të dilje dot përtej kufive, dhe ndërkohë ti me këtë lidhje kaq të fortë, Gjaku, lidhje jo vetëm shpirtërore, por edhe shumë të fortë, domethënë shumë të drejtë për drejtë themi me Italin. Si e ndjeje këtë? Çfarë ndjesie kishe kur shikoje atë vendin që edhe të përkiste në një farë mënyre? Unë kam pasur fati realisht të rritem mbase ndryshe nga nipërit e tjerë, unë më shumë. Mi pasur një lidhje shumë të fortë me gjyshen, edhe realisht ka qenë një influencë jashtëzakonshme në lidhje me librat, në lidhje me muzikën, në lidhje me kulturën, por mbi të gjitha në lidhje me librat, edhe me kulturën përgjithësi. Sepse edhe kur dash një intervistë para ca ditësh për një gazetë në lidhje me librat, edhe më bën një pyetje librat e ndaluar, edhe aty u përgjigja duke thënë realisht më duket pak absurd të thuash për Topolinon ose Paperinon, që është libri i ndaluar, por realisht kur isha unë i vogël, ishin libra ndaluar, ishin Fumeti, edhe ose Dylan Dog, ose Fumeti tjerë. Edhe është qesharake të thuash ishin libra ndaluar, po që ne kishim mundësi të lexonim edhe të merrim një influencë tjetër. Natyrisht pasaj gjua, mbaj mend gjysha ime më bënte diktime her pas here, pak për të njerëzit që vinin shpesh ke neve, edhe sepse gjysha ime kishte këtë sharmin egzotik të njeriu të huaj, edhe e cila asnjëherë nuk e mësoj shqipen tamam, sepse pikërisht jeton të një vend ku të gjithë flisin italishtet, edhe nuk kishte nevojë që të sforcojë në shqip, domethënë. Kështu që historitë e saj pasaj janë pafund. Po ndihesh pak sa ndryshe mes të tjerëve? Fiks për këtë lidhje i Gjaku që kishe me Italinë? Po jo, unë nëse nuk e vija shumë re kur kam qenë i vogël. Ndjej tash ku jam rritur,
sepse kjo pjesa e influencës italiane ka qenë jo e mirë për mua, por në përgjithësi për gjithë shqiptarët sepse i ka zbutur pak. Duke marrë parasysh edhe regjimin që ishte shumë i egër dhe shumë stativ dhe shumë i ftohtë. Italishtja ishte ai fllavi veror, ishin dulet, ishin të gjitha ato ngjyrat e bukura dhe e zbuste njeriu. Pra unë nuk e di për një arsye rastësore apo për një qëllim të caktuar është lënë lieshin kanalet, sepse të gjithë e dinin që shihnin italianin. Edhe lieshin, po ishte një gjë pozitive. Me periudha besoj, lihemi në periudhë, pastaj fillonte. Ka qenë periudhë dhe gjitha biteve, domethënë unë mbaj mend që nga 67 ndoshta, 66, 67 deri në 73-shin, Rai shive si kundër shivet sot klani të vëshe, ishte i lidhur gjithë ditën. Jo, ka filluar Zhurmusi ka filluar shumë vonë, sepse programet e televizionit shqiptar... Unë e bajmë gjithmonë me miza, do me thënë herët. Po flasë deri në 73-shin ka qenë i lidhur, pastaj u ndërpre, pastaj filluan duke lidhur vetëm lajmet, pastaj do më thënë filluan shumë nga këto probleme. Do duhet ta ndërpresin, kemi pak publicitet, do të rikthehemi në pjesën e tretë për të folur për muzikën, sepse një nga spektaklet më të jashtëzakonshme italiane, ka qenë festivali, në fakt festivali këngës Sanremo, me cilën gjithashtu jemi ushqyer dhe kemi ndiqtim Sanremo, ishte festë e madhe, ngjarje kur vinin ditët e Sanremos dhe shkonin të gjithë për të parë Sanremo, bashkoheshin bashkë dhe shijonin. Ne do të sillim gjithashtu edhe disa nga këngët fituese të Sanremos të atyre viteve, të cilat me siguri mbajmë mend shumë mirë edhe ato do të na ngjallin shumë nostalgji. Publicitet do të kthehemi shumë shpejt. Jemi këtër në studio. Do të ndalojmë tani tek Sanremo, ka qenë një festival i muzikës, vazhdon të jetë ende, shumë i njohur, shumë i famshëm, po si në ato vite, unë nuk besoj se do mund të përsëritet më ajo lloj atmosfere, kur prisnim Sanremo dhe si e përjetonim atë. Besoj që ka qenë një festival i cili me muzikën e vet ka orientuar, ka shërbyer edhe si busull për shumë artistë shqiptarë, që sot duket që janë nga ata që bëjnë diferencën me vlerat, antivlerat, kur diskutojmë gjithmonë që hapet ky lloj debati. Besoj keni ndjekur, e ndisni Sanremon apo jo? Një festë vërtet, kur i vinte koha Sanremo. Atëherë kemi pas pritur. Dhe festivali Sanremos vinte në fillim të shkurtit dhe ishte eveniment, ose i pari eveniment direkt në bas vitit të ri. Kështu që ne prisim fikse janari që të fillon të Sanremo. E Sanremo pastaj me modën, me veshjet, me prezantueset, që ishte një sfilat e vërtet në këngët pa diskutim. Leta sjellim atër një kolazh që kemi përgatitur me disa nga këngët fituese të atyre viteve. Janë disa për e tyre, do t'ju pëlqejnë jam e bindur, se me siguri keni dhe kopa i dëgjuar, i ndjekim dhe kthehemi në studio. Se è vero che ci sei e hai viaggiato più di noi, vediamo se si può imparare queste donne, cambiare un po'
insieme ci sarà un perché e vorrei riscoprirlo stasera. Se stiamo insieme qualche cosa c'è che ci unisce ancora stasera. Mi manchi sai, mi manchi sai. Dai mamma dai, questa sera lasciamo qua i tuoi problemi e quei discorsi sulle rughe e sull'età. Dai mamma dai, questa sera fuggiamo via, è tanto che non stiamo insieme, non è certo colpa tua. Ky ishte kolazhi me këngët. Kemi zgjedhur vitet e fundit të 10, pra 85 e lartë, dhe po kështu fillimi viteve 90, sepse ka qenë dhe koha që kemi parë edhe fillimi viteve 90, gjithashtu ka qenë një kohë kur u liruan kanalet televizive, mund t'i shikonim lirisht, edhe sigurisht që në atë kohë shijuam Italinë me gjithsej, apo jo? Gjithë melodike të muzikës italiane vetëm e kanë ndihmuar muzikën shqiptare pas viteve 90, dhe kam frikë se çdo gjë pastaj u shprish nga afrimi slavizmave, ndoshta muzikës bullgare e tjerë që erdhi shumë më vonë. Se për sa kohë, për ato vitet e para që kishte ndikim direkt, mendoj që dhe muzika shqiptare e lehtë mori gjën më të mirë të muzikës italiane në ato mundësitë e saj. Kështu që mendoni që ka një diferencë sot mes njerëzve të cilët shikonin televizion italian, dëgjonin Sanremon, dhe atyre që shikonin kanalin Jugoslav, me ato këngët serbe. Kam përshtypjen që kjo lloj ndarje, shihesh që në atë kohë ka vazhduar të thellohet akoma më shumë mes njerëzve, apo jo? Tani ke kolazhi i fundit, po mendoja realisht, më duk në një moment sikur kemi jetuar dy jetë. Sigurisht ka qenë një epokë tjetër, e tani po jetojmë një jetë tjetër, totalisht tjetër. Se megjithëse Italia vazhdon të jetë prezente tek shqiptarët në veshje, në ushqim, në shumë të tepër gjëra, është bërë gati një gjë e zakonshme. Dhe kur shohim këtë pjesën tjetër, që ishte tabu atëherë dhe që mezi e pristim, dhe duket tamam sikur kemi jetuar dy jetë. Edhe është realisht. Ke pjesa e pyetjes tënde, mendoj që, nuk e di, kam përshtypjen që të paktën përpara në kohën e komunizmit, Italia ishte një kolon shumë e fortë, domethënë ishte një influencë shumë e fortë. Kanalet Jugoslave unë s'mbaj mend kemi parë ndonjëherë, hiq me shokët në një emision caktuar natën e parë. Dëgjonin muzikën e tyre të paktën. Në atë kohë televizioni Jugoslav shifej njësoj si kundër dhe raj. Problemi është që gjua italiane ishte shumë me afërt, aq më tepër edhe për faktin që ne vinim nga lufta e dytë botërore, domethënë vinim nga një periudhë pushtimit, themi, e Italisë, ku shumica e prindërve, gjyshëve, të gjithë flisin, se të gjithë kishin punuar me italianët, të gjithë flisin italisht, pra italishtja ishte gjuha, si tuash, me përdorur. Kështu edhe filmat që shfaqeshin tek ne, një pjesë e mirë ishin gjuhën italiane, kështu që alfabeti latin. Televizioni Jugoslav ndoshta ka pasur ndikimin e vet ke një në për ato rrethe ose në për ato pjesë të Shqipërisë ku nuk shife Italia dhe që shife televizioni Jugoslav. Ndoshta na shërbente sepse jepnin në televizioni Jugoslav emisione për festivalet e filmave, jepnin shumë filma Amerikan patjetër, që italianët nuk i jepnin se kishin ca ligje, ca rregulla për punën e kohës. Dhe italianët jepnin të dubluara, se dolëm të dublimi, që ishte jashtëzakonshëm dublimi italian. Nuk jepnin filma të rinj përgjithësi. Në fakt, televizioni italian ka qenë një lloj përçuesi i kulturës botërore brenda shtëpive tona. Unë kam kujtuar se Olio dhe Stelio, për shembull, kanë qenë aktorë italian dhe aq bukur, domethënë, ata interpretonin ai zëri i tyre, ai vokali i tyre i mrekullueshëm, domethënë, në ato skena me njëri tjetrin, kur mbas shumë vitesh në italisht dhe mbas shumë vitesh kur e dëgjoj në versionin origjinal, ishte pa mundur që të arria dhe të pranoja brenda vetes në anglisht. Nuk i shkonte fare anglisht. Absolutisht fare, sepse ata kishin bërë një përsosmëri me dublimin. Po edhe filmat e tjerë, ndoshta amerikan, mbaj mend kemi parë David Copperfield, për shembull, i dubluar në italisht, vinte aq pranë nesh, plus që e kuptoni dhe na duke sikur ishte shumë gjëja jonë. Kështu që televizioni italian, jo vetëm kulturën italiane që na ka sjell, po na ka bërë dhe këtë të mirën tjetër që na ka përçuar kulturën e botës tek ne. Por nga ana tjetër duket sikur na bëri të besonim që realiteti për te
ishte i tillë në fakt, apo jo. Dhe ky ishte një nga zhgënjërit e para ndoshta që kanë mësuar njerëzit kur kaluan po që përshtatën, filluan të kuptonin në fakt që televizioni është televizion, edhe këtu sot po ta shikosh Shqipërinë nga Italia me kanoçe, do duket Shqipëria para sa vet, apo jo. Kam ikur, kam qenë 13 vjeç dhe kam përshtypjen ditët e para vajta provova të gjitha ato produktet që shikoja në publicitet, në televizor. Shkova i provova të gjitha, të tipit që ishin patatina, çokolata, mozzarella, të gjitha ato gjërat që ti kishe ndëruar, si thatë dhe juve, që ne kishim ndëruar më përpara. Dhe mbaj mend, ai shumë e kam ndëruar atë moment që do shkoja në Itali, saqë një muaj rresht kam fjetur me një Reader's Digest që kishte mbante gjyqja ime. Edhe aty ishte një reklame e Alitalias, edhe flija me ata avioni, shifja ata avioni që do hypja, edhe shifja kështu. Domethënë, provova të gjitha ato gjërat që pasaj me kalimin e kohës, kuptohet, mësohesh që aty pasaj gjërat nuk është çdo gjë shkëlqim, është një jetë reale dhe aty me probleme, me halle si dhe ke neve. Për këtë Poçvikës, i pari koncert i madh në stadium, është bërë koncerti Albano dhe Romina Powerit, dhe është ka qenë një koncert madhështor, ma i mund të xhiron të televizionin shqiptar, dhe unë nuk ja falë sot e kësaj dite Timeti, se nuk më ka marrë, se kësha marrë një tetë në provim, në shkollë të mesme, kështu që ishte ka qenë një nga impaktet e para të publikut shqiptar me këngëtar të mdhenjë që erdhen me njëherë në Shqipëri, pra dhe ata vetë u afruan me njëherë me Shqipërinë për të rënë në kontakt me të. Televizioni dhe muzika italiane, ne na kanë dhënë shumë, si për llojin e muzikës, si për edukatën muzikore, po qoftë edhe për mesazhet që kanë përcjell gjithmonë këngëtarët dhe poetët italian. Për shembull, të them që e kam kuptuar vonë, por që ishte e atëhershme. Mesazhin e parë antikonformist, unë e kam marrë nga Celentano në 70-ën që i ktheu shpinën publikut, ishte pa imagjinueshme. E pa imagjinueshme. Celentano vazhdon sot e kësaj dite të trondis fort themelet. Më ka ndodhur një gjë që kam qef ta them, që në 91-shin në Itali Umberto Tozzi nxori albumin e tij Gli altri siamo noi. Personi me të cilin ai bëri promon e albumit ishte ky që po të flet këtu. Vërtet? Dhe po ta dija, domethënë ti që ke përgatitur do të bija dhe intervistën me. Unë se dija që ti e kishe këtë, se do ta kisha përmendur ndoshta. Umberto Tozzi. E pas ke kujtim shumë të bukur. Ndërkohë ka fluturuar koha, unë nuk e di si ta mbyllim në fakt sot këtë bisedë. Këtë bisedë e di që do kishim shumë edhe shumë gjëra për të thënë. S'kemi kohë të këndojmë, po ndoshta një shprehje, një fjalë nga italishtja me që jemi në këtë lloj atmosfere, një gjë që ju ka mbetur prej shijes italiane, prej atyre viteve, të cilat jam e sigur që s'përsëriten më, por gjithsesi e ka rrënjosur thellë të miqësinë mes dy vendeve tona, aq më tepër duke pasur parasysh që sot jemi në 68 vjetorin e krijimit të Republikës Italiane. Në fund fare, një fjalë, si? Mos haro Kalimeron, herës tjetër. Herës tjetër, për 69 vjetorin. Unë për shembull gjëja që do kujtoja nga Italia me nostalgji. Me një fjalë. Me një fjali. Reklama thoshte, il caffè è un piacere. Se non è buono. Che piacere. Vazhdona, Laura. Mbas kafes po shkoj te Nutella, mbaj mend atë reklamën e Nutellës si na shkonte lëng nga goja. Në qoftë se nuk ka Nutella, nuk e mbaj mend tamam, domethënë nuk ka shije tavolina, ishte ideja, domethënë. Bie një kavanoz Nutella këtu ta. Herës tjetër. Unë do jem antikonformiste në 3 sekonda. Festohet Republika Italiane, por edhe mbas saj dhe mbas krijimit të saj italianët mbetën mbretëror, pra ruajtën shijet mbretërore, stilin mbretëror në çdo gjë që ka të bëjë me estetikën, qoftë në muzikë dhe në çdo gjë tjetër që kanë krijuar. Nuk i larguan mbretërisë në këto fushë. Edhe një herë gëzuar festën Republikës Italiane, ju falenderoj shumë që ishit këtu, ishte kënaqësi e veçantë, dashur miq, faleminderit edhe juve për vëmendjen, së bashku takohemi sërish nesër, kalofshi bukur.